Opozita nesër do të përplaset me deputetët e PS-s. Kuvendi do të mblidhet nesër në seancën plenare në orën 10, paralelisht me seancën opozita ka njoftuar protestën e radhës. Mbështetësit e saj do të mblidhen 30 minuta më herët për të penguar deputetët të hyjnë në kuvend. Ndërkohë, policia e shtetit ka marrë masa për të garantuar sigurinë dhe mbarvajtjen e seancës. Qindra forca policore do të vendosen para parlamentit, ndërsa s'do të mungojnë as rrethimet me hekura. Protesta e fundit e opozitës ishte ajo e datës 16 mars. Një tjetër protestë e madhe, masive para kryeministrisë është njoftuar në datën 13 prill në orën 18. Opozita kërkon qeveri tranzitore para AM-n, kryeministër dhe mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme.